Është zhvilluar në qytetin e Elbasanit seminari nivelit ballkanik, trashëgimia, një mjet zhvillimi në zemër të objektivave të bashkive dhe rrjeteve të tyre, e organizuar nga Ministria e Kulturës në partneritet me ambasadën franceze dhe Bashkinë e Elbasan. Duke vlerësuar një veprimtari mjaft të rëndësishme, kryetari i Bashkisë së Elbasanit, zoti Qazim Sedini, tha se që në fillimet e saj Bashkia e Elbasanit ka shprehur interes për të përfshirë, por edhe për të qenë bashkëpunëtore në arritjen e një qëllimi të madh, siç është ruajtja e trashëgimisë kulturore. Ruajtja e kësaj pasurie të madhe, tha Sedini, është detyrë e të gjithëve. Ai solli në vëmendjen e të pranishmeve pasuri të mëdha që ka Bashkia e Elbasanit. Që në fillimin e organizimit të kësaj veprimtarie, Bashkia e Elbasanit që e gatshme të përfshihet në këtë veprimtari, jo thjesht si bashkëpunëtore, por edhe si aktore kryesore, për të dhënë lëvizje atë çka ne kërkojmë me intensitet të lartë, ruajtjen, pasurimin dhe propagandimin e trashëgimisë kulturore të qytetit të Elbasanit, ose në mirë me tonë të Bashkisë së të Elbasanit. Jemi një vetëm bashki në Republikë, që në qendër të qytetit kemi një kalar të madh dhe kushore, kemi zbulimin në një kishe bashkë me pjesës e saj të papërgjeshme. Tashmë kemi dhe kishën e Shelsanit dhe të fshatrave të gjinëve, një sër monumente shkulture bashkë me tunën e Bratasheshit, të cilat nuk mjaftojnë vetëm të përmendet, por kërkojnë të mirëmbahen, kërkojnë të trajtohen, dhe njëkohësisht kërkojnë të vijen në jetë edhe studimet para prake të bërë, siç është ai studimi të Universitetit Pizës, bashkë me Bashkinë e Elbasanit, tashmë të miratuara dhe në organet përkatëse të Ministrisë së Kulturës. Kryetari i Bashkisë shfrytëzoi këtë takim për t'i bërë thirrje drejtorisë së arkeologjisë të mos bëhet pengesë për projektet e paraqitura nga Bashkia e Elbasanit për të investuar në bazilikën në qendër të qytetit. Sedini vuri në dukje se nga kjo drejtori janë bllokuar 2 projekte investimi që konsistonin në mbulimin e bazilikës për ta bërë atë të vizitueshme dhe një atraksion turistik. Pengesa për këtë projekt solli gjithashtu bllokimin e ndërhyrjes në 2 rrugë hyrëse të Kalas, tha Sedini. Ne kemi ngelur vetëm me një investim të Komisionit Evropian për rrugën e Gnatjet, dhe kemi apliku për 2 rrugë hyrëse të Kalas, dhe ajo për cilën mu me vjen keq, dhe vazhdoj të loboj për pa në sukses, është kisha, ose mozaiku, si që thonë në qytetarë të Elbasanit, në qendër të qytetit, që për shkak të drejtorisë së arkeologjisë në Tiranë, e cila nuk varet nga Ministria e Kulturës, po varet nga Ministria e Arsimit, ne na u kanë përgëzuar 2 projekte shumë të rëndësishme për mbulimin e saj dhe për ta bërë atë të vizitueshme. Një mbulim financimi nga Komisioni Evropian mbi 1 milion euro dhe një mbulim financimi nga qeveria shqiptare, fondi rajoneve, po 1 milion euro. Dhe nuk e kuptoj që drejtoria e arkeologjisë në bëhet pengesë për shkakje që nuk kanë vlerë për të mohuar investimin. Dhe kjo pengesë në solli mos realizimin edhe të 2 rrugëve të mbrëmshme të Kalas, për ta bërë qytetin e Elbasanit ashtu siç e meriton ai, qytet të trashëgimisë kulturore, qytet të traditës,
dhe asaj çka ne kemi që transmetojmë brezave, që transmetojmë të ujve, turizm, aq më tepër kur tashma midis Elbasanit dhe Tiranës është ngushtuar shumë rrugët dhe numri i vizitorëve vendaze të huaja është rrit shumë për qytetin e Elbasanit. Por ne kërkojmë të na hapet rruga për këto investime, për të vazhduar mësej me objektet e tjera monument kulturë. Unë du të falenderoj zonjën Drenoklava për përpjekjet maksimale që duke u bën, duke qenë edhe punojëse e Ministrisë Kulturës për Elbasanit, me organizimin e ri që ka ministrinë, dhe ky sensibilizim do të shërbej kthimit pak kokën nga Elbasani dhe të Ministrisë Arsimit dhe Sportit, e cila mbulon arkeologji, pavarësisht se me Ministrinë e Kulturës kemi gjetë gjuhën e përbashkët dhe me Institutin e Monumenteve të Kulturës jemi duke punuar kar për kar dhe nuk kemi pas asnjë pengesë, përkundrazi kemi gjetë zgjidhje, siç është ajo rrugës Tamakalekit dhe tjera. Do kush do thotë pse i zotë kryetar zgjodhet këtë seminar kaq të rëndësishëm që është urbanistika dhe promovimi. Zgjodha këtë për ta bërë publik, jo vetëm për ju që jeni këtu sa, por edhe me gjë, për t'i kërkuar Institutit Arkeologjisë apo Drejtorisë si quhet, nëpërmjet Ministrës Arsimit dhe Sportit, që të kthejnë sytë nga Elbasani, të merret me këto vepra kaq shumë të rëndësishme dhe të hiqet dorë nga puna penguese e arkeologëve, të cilën diçka lidhet me shpërblimin në para. Bashkia e Elbasanit është e gatshme të kontribuojë dhe financiarisht, jo thjesht për promovimin, por edhe dhe për rujtjen, mirëmbajtjen dhe restaurimin e këtij niveli. Me këtë rast, do të kërkoja edhe ndihmën e donatorëve, edhe faktin që ne kemi një bashkëpunim shumë mirë me ambasadën franceze. Ambasadori ka qenë në Elbasan dhe kemi bashkë biseduar edhe për këto probleme. Dhe duke qenë sot në këtë aktivitet, dhe të ngrenë në një opinion plus, dhe duke vizituar qytetin e Elbasanit dhe veprat e tij të trashëgimisë shpirtërore, shpresoj të japim një impuls të ri kësaj kërkese për qytetin tonë. Zoti Sedini u shpreh gjithashtu se Bashkia e Elbasanit është e gatshme të investojë edhe në fondet e saj, vetëm që një pasuri e tillë të mos mbetet e fshehur për publikun dhe turistët.